Buksiri më i mirë negocuar me Gjoxha i pasi kaloi me sukses sfidën e parë në turneun prestigjioz Strandjat në Bullgari, në të dytën është ballafaçuar me kazakun Altaev Nurbol. Në të tetën e finales Prizrena si Gjoxha i pati punëtoret me suedezin Hampus Henriksson, kurse në çerkfinale pati një prej sfidave më të vështira në karrierë. Gjoxha i humbi duelin me kazakun Nurbol, por la përshtypje të jashtëzakonshme në përballje me një prej favoritëve për ta fituar këtë garë. Armen Gjoxha po ashtu llogaritet ndër shpresat më të mëdha të boksit për përfaqësimin e Kosovës në lojrat evropiane olimpike që në qershor të këti viti mbahen në Baku të Azerbajxhanit. Ky ishte edicioni 66 i turneut të njohur Strandjat, në të cilin kanë defiluar emrat të njohur të boksit botror, përfshirë dhe rusin Povetkin e britanikun Khan. Skitarët më të mirë të Kosovës në konkurrencën e të rinjve do të jenë pjesë në një gare tjetër prestigjioze që mbahet në Ulladak të Turqisë, në aktivitetin ndërkombëtar që është edhe në kalendarin zyrtar të Federatës Botërore të Skitarisë FIS. Kosova do të prezantohet me 8 garues. Në qendrën skitare në Ulladak afër Bursas kanë udhëtuar Arbi Pupovci, Vernor Gjurka, Iliri Kelmendi, Andi Bardhi dhe Dhurim Zhuri, kurse në konkurrencën e femrave Elba Koka, Klea Rudi dhe Blerta Mekaj. Gara do të zhvillohet në Sallëm dhe Sallëm të Madh, ndërsa ndihmës Federatës Kosovare i ka dhënë edhe Federata Ndërkombëtare FIS, sikurse edhe ajo turke e skitarisë. Skitarët tanë do të përpiqen të fitojnë pikë të FIS-it për të ranguar sa më lart në ranglistën botërore. Sot po ftojmë në garën ndërkombëtare të FIS-it, të cilat do të mbahen në Ulladak të Bursës, ku marrin pjesë shumë shtete ku reprezentacioni i Kosovës do të qëndroj prej sotit deri me datën 01.03.2015. Gjatë qëndrimit në Turqi, reprezentacioni i Kosovës do të ketë një ditë stërvitje dhe dy ditë tjera gara, ku do të ballafaqohen me garuesit më cilësor të botës. Gara në Ulladak përfundon të dielën më 1 mars. Boksieri ynë perspektiva Arnold Gjergjaj do të ngjitet sonte në ringun e Bazelit. Kundërshtari i radhës do të jetë hungarezi Zoltan Salla, i cili ka rekord prej 6 fitorave në paçmeçe prej të cërave 5 me ndërprerje. Salla është kampion aktual i Hungarisë, ku këtë titull e fitoi me 29 dhjetor ndaj legjendës hungareze Zoltan Petrani me nokaut në raundin e tretë. Në anën tjetër, boksieri me origjinë nga Gjakova Arnold Gjergjaj është kampion aktual në EBU EE, titull evropian i versionit EBU i atyre shteteve jashtë Bashkimit Evropian. Fitoria eventuale ndaj Callas do ta ngriste Gjergjaj në ranglistën botërore. Aktualisht Gjergjaj është i 50-ti, kurse Calla i 58-ti. Gjergjaj në Evropë në versionin EBU është i 10-ti dhe i 32-ti në versionin VBC. Arnold Gjergjaj aktualisht ka 26 fitore nga 26 meqe dhe sonte, rreth orës 22:30, do të ngjitet në ringun e Bazelit për të kërkuar fitoren e 27 në karrierë. Në matet zyrtare të bëra të enten, Zoltan Calla ka dalë 110 kg e gjysmë, kurse Arnold Gjergjaj 1 kg me i lehtë, 109 kg e gjysmë.